Komisioni për Liri Qytetare, Drejtësi dhe Çështje të Brendshme i Parlamentit Evropian miratoi marrëveshjen për liberalizimin e vizave për Kosovën. Miratimi i marrëveshjes në këtë komision të PE-s dëshmon se formalizimi i vendimit të Bllokut Evropian për liberalizimin e vizave për Kosovën po shkon sipas planit dhe procedurave përkatëse. Parlamenti Evropian ka caktuar deputetin socialist nga Holanda, Thijs Ruijten, raportues të saj për dosjen që ka të bëjë me liberalizimin e vizave për Kosovën. Ruijten ka deklaruar disa herë se Parlamenti Evropian do të punojë me shpejtësi maksimale për këtë proces, i cili, siç ka thënë ai, vetë se ka zgjatur shumë. Diplomatët e BE-s kanë thënë se tashmë ka mbetur vetëm përmbyllja e pjesës formale të vendimit, pasi presidenca çeke e kishte përfunduar me sukses punën kryesore dhjetorin e vitit të kaluar. Përpjekjet e presidencës çeke ishin kurorëzuar me pajtimin e shteteve të BE-s për liberalizimin e vizave për Kosovën. Ky vendim ishte kompromis sipas të cilit liberalizimi i vizave do të hyjë në fuqi së bashku me funksionalizimin e sistemit ETIAS, mos u voni deri më 1 janar 2024. Pas votimit në Parlamentin Evropian, radha u vjen votimeve nga ambasadorët e BE-s dhe Këshillit të Ministrave me shumicë të thjeshtë. Më pas akti ligjor duhet të nënshkruhet nga përfaqësuesit e institucioneve të BE-s, Komisioni Evropian, Këshilli Evropian dhe Parlamenti Evropian.